Përshëndetje juve dhe hoxhin, kisha një pyetje thotë nëse mundet hoxha me më përgjesh. Pse është i ndaluar mishi i derit për muslimanët e jo thotë për tjerë njerëz që i përkasin feve të tjera? Faleminderit. Pyetje me vend. Mishi i derit ka qenë i ndaluar në fe të tjera? Allah azel ka treguar në Kur'an që mishi i derit ka qenë i ndaluar në fe të tjera. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith kur ka fol, ka treguar se është një ka ndaluar juve. Edhe kisha pas qef shumë me i kështu vëmendje këtij kësaj fjale të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur ka treguar se Allah azel ka ndaluar coftirën, edhe mishin e derit, çka ka thonë pejgamberi sa? Ka thonë se çifutët, do të Allah azel të çifutët ka dërguar kanë, ka dërguar Musën alayhis salam, Isën alayhis salam, Davudin, Sulejmanin. Kur ka dërguar këta pejgamber të popullit tyre të çifutët, edhe javë ka ndaluar kanë mishin e derit. Ata çka kanë bërë? Çifutët kanë shkuar dhe kanë marrë, ka shkuar dhe kanë marrë vjamin e derit edhe kanë përdor, edhe kanë shit. Çka? Thot pejgamberi, "Qatal Allahu al-yahud." Allah i vras çifutët. Thot Allah ja ka ndal mishin e derit. E ata çka kanë bue, ka shkuar e kanë marrë vetë kanë përdor vetëm vjamin. E kanë përdor vetëm vjamin. Ky hadith na tregon qartë nga fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se mishi i derit ka qenë ndaluar tek popujt e mëshëm, jo tek ta, jo vetëm te na. E kush don me u vërtetu për dëmet e shumta nga konsumimi mishi i derit, atëherë le të hulumton nëpër internet, le të shef se shkenca, medicina sa e sa smundjet i ka zbuluar, cilat rrjedhin nga konsumimi mishi i derit. Allahu azhall, një të keqe që e ka ndaluar për neve, e ka ndaluar për popujt e mëshëm. Nuk ka mundësi një mish me qenë indalum për neve, mos me qenë për popujt e mëshëm. Po Allah e zhele ka ndalum mish në derit edhe ka thonë fe inna ha rrish sun. Aja është flisir, aja është e keqe, është e ndyr, nuk është i mirë. E kush do me hulumtu të këshijat e mirët edhe derit, atëherë le të hulumtan në për internet dhe ka mu habit, ka mu qudit me to.